Një telefonat. Për shëndetje, jam interesum për një tatuaj. A dhe më shumë? Thamë, varet në cilën zonë e bënë. Do me thonë, kybë, a me i thotë, varet në cilën zonë. Tha nga zona Malisheves jam. Jo, po menoj në cilin vend, në trup. Se që të dhemë shumë, për shemë, lëlekura e holë. Jënë do vene, në kam, kështë nga bo e din, dhamin shumë. Dhamë, valo. Po, që të durve anash, do me thonë, flej e si ni. E që ato ka pytë ki për herë të parë. Thotë, jo, po menoj në cilin vend, tha. O, nga drenuës e bre, komuna Malisheves. Tha, hajtë ta bojmë një, në trut vogël. Gratis ta ekipe njeve, se e si shkom kërka. E, që garant gruja për thirë dikën, se dhe që këtë vetës është me gro. Gruja, ku je buri, thonë, shpezemër? Lëshë mikserin? Edhe këtë luat që ka brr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 
më shpejt, ku ka me konë? Jel, shumë mikserin. Kjo, mirë. Ditën e tretë, po vendos gruja me shku shpejt, heq pa e thirë. Po shkon, pja bën djallit. Ku e boba jëtë? Zdi u la mam dullë, dykon edhe e murë mikserin me vete. E, të pëtëm i boba dollë. Burat. Zëtri, apo na tregoni se ku o mësu djoli juj me shok të klasës, me fjoll banale. Mësusja, një prindis. Pa shazëtin, lidhje nuk kam, edhe po vjen bolë kezhvish, kur dvjetë e shpia, pa e atë shijat, non, nuk e lako me mytë kejtë, bre. Zëtë mija e me shok, bre. Më të si këna ngusë, gjakovartë. Kërë ka po drenicoku trenin për herë të parë. Ka thonë, e, shyqy, që s'po vjen për zgjoni se në unë në e kishitanve. Gati, gati, malë.